Alo. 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 Ah, më falë se paske me mund. Jo me ty, veç pak, alo. Alo. Jo, asme ty, jo me këto, alo. O, zëtë ni, më së më therë, se jam në emision e tani, së po muj më shpri. Që? Jo. O, zëtë, o, së po muj me ta shohat, në, o, zëtë ni, kre. Bonka, o, ne, bonka me sa ba. Në nësëm me bonke në kia, pësë është, njëra këtu a që a kia, këtu. Ja, be ljotë, o, mundoj, më thirën me ljotë kështën. Ha? Një analist, aty, tha, së mund me thirë të honën. Po? Tha se, karo, i ka hongër vishë një hamburger. Tha i karo lukëthin thotët, i karo në thotët. E qka, do të shku mja qitë një tjetër, a qka? Jo, tha, u helmu. Ha? Tha shë, o, zëtë ni, qitja tre hamburgera, i nuk e ni, nuk helmu atë kërra botë. Kërna? Ju mbo bijat e mija biznesmene. Ho, hajde për haj, hajde për haj. O, ka mo klyshin, e ka mo një klysh, për qka? Jumë të rrit. Po? Tha vlota një kur të rritet. Me rrit biznesin, ha? Ju me shit, tha. A me shit? Po. Ha? Tha shoj mutër, po kjo nuk më shit i malë, tha një e hanë edhe prënorin. Ha? Jo, vlota na i kina vidi këto idet, lartë pomëse. Jo. E morim klysh, ta e rritim, kur të rritet, e shesëm për pastër më kinj. Ha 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 ha. Na e ide geniale e bijave. E bijat e mesme nga. Ai menojnë të sen e kërkojnë a kërkeshin. Kto po notën, notën që janë gjendje bijat e mia me menu, unë e ditën s'më me menu. Ato gjum të flet menuin. I kish nuk çere mi të skelzeni. Cili skelzen? Çaj çit kcen. Skelzeni na i në vakuri. Ah! E ka ndru kulmin i ka. Zenia? Po, zeni. Cili zen? E ngum, ngum. I ka vnu qeremitet e reja, thira flamur e thash, o, flamur, a qaj e të bo, tha jena ty vnu qeremitet. Thash, a e kini një gjitë flamurit? Po? Se për një mena flamur në gjesim. Kërë bu nërvaz, në mshili telefonin. Dhe mos buaj gorë dhe se më kolë pinzit e ta unë e klak më mshili telefonin. Flamuri! Paramente e në? Flamuri! Flamuri më mshili flamuri strujës telefonin, imaginajete. Nova Gorica! Për jetë a i shështu njështë të kështë veç interesin e vetë. Pse interesin e vetë? Dhe sa ja bu në avizë dhe njën drejtë që a që uan Sloveni. Flamuri! Pëthujnë jeta shtrejt, rrugat e dëpta, krejt dëpt, na vesh kryte këshën post furt të bom. Vesh kryte furt, nga më dhe një sen. Vec Amerika për mënejt që është e mirë. Po normalisht. A po shfar ide ka dhonë, investoni në koka tuaja. A në mirë bol, drejt. E që në une, ha? E nga i na i ma bozë, shkë investojnë flyuk. Jo, i bje. E ka për investoni koka të tuaja. A në mirë. Se shumë ke pytë, kisha thonë edhe unë si Amerika, shkodë në i shkodë, në i... A, bo, pësa shkodë, për mësë për të ronë. Në i kurës, në i specializim, në i sumë specializim. Që, në i më, hinë lupi, këtëpish të i tjetë kameramonë, ata ka në i kime kënë qepë, kërkur s'ko. Vesh, të atë Mihail Gramena, s'ta mujnë me posë, në i kime kënë qepë. Në i më, nga më e dhështë. Fat lume! Lumëturia se është e lumë tërë. Lumëturia. Fat borë se ka fotin e borë. E gjurë i pa gru? Ymer. I vej. Ymer! Ymer, është të na e mëmer. Edhe, në gru e jena, për të atë dhe ka që njësë me lezu. Ja ka njësë me lezu, miri. Po, a, me. Serëzisht, se o merë keme dëmu të konota me të të nëtjene, në kam pas bënë elve. E ta që ka njësë me lezu. Si umë himre, ana. Sa, e kum lezu një artikull shumë interesant. Hajde, tha, gjdo person e kish sëzine vetë 7 kopje mbut. A 7? Unë këmë nuk që vish një. Jo, 7 kopje mbut. 7? Tha, shoj zemë shumë mirë. Shko kalëzja ty me shu qëftu e shkanë thonë ta kanë po burin të dollë pi vilës. Që ju konë sëzia jemi që në përmënë.